ju nuk e imagjinoni dot sa pardo këta inxhinjera, se inxhinjerat e universitetin Zori pasi pa inxhinjer, pasa erdhëm neve 2 vjet më. Këtu kam punuar një kompani me 117 me 2 oficera. Punonte në 6 gruka tuneli, në 3 turne dhe mendoti si do organizohesh. Kush ka punuar? Tu kam punuar 18 vjeçar. Pa eksperiencë. Po ta hapësh librin e preventivimeve, këto objekte, kategori mizatare të punës e kanë 5-6, 7 kategori ka pasur. Duhet të thëmë një gjë. Neve që në fillim më mësuam me i disiplinë teknike të tjerë zakonshme, se këtu punonë dhe inxhinjerët kinesë me ne. Pa. Pra, unë kam pas fatin të punoj 4 vjetë, Gjorgji 6 vjetë. Gjash Gjorgje. Me inxhinjer kinez. Po, po, po. Dhe në 77 nga qenë kinez. Ishin specialist. Ata ikën e lanë. E lanë. Po, po. Ata gjoja u trojë. Nuk të rishin teknikisë, ishin asa ata. Po. Po, me gjysë goje, bene sikur nuk bëhet dot se filtrimet janë njerë zakonisht të mëdhaja. Ma të regoni dot e një moment si funksionon të? Do të na e tinte se zgjive e nuk e zita. Për këtë fjallë? Për kinezë. Për kinezë kur u trojë teknikisht gjoja. Gjoja, pas u trojë në ta. Do në duke thënë që tani këto filtrimet bënë qashpime në këto. Se ishim deri të kuota zja, po filtrimet janë një zëgënishtë më dhaja, po ata me shifnin këshu të rëbë, ju e bënë letë këtë filtrime, po atyre e këshu ju donë të puna për të të reqë. Me këshu të reqë, një me kuptuat edhe... Pa ne, dirim se në në syrë... Ishe logike gjerave. Ne, ishim edhe mua betë shëqërore me ta. A i mund të thoshe këtu me ta bëjë e bënë? Mardhen këshim marë fund. Organizimi punimeve ka qenë kështu me dy sisteme paralel. Ishte sistemi komandus që ka qenë Gjorgji, një ndër veteran dhe që ka punuar. Po të që të që për ema se janë dhe shumë të tjerë dhe mëse në i marën. Bile duhe përmëndër dhe duhe falenderuar që kanë sakrifikuar maksimumin e mundëshëm. Unë e njësë për shumë. Sistemi tjetër ka qenë sistemi personelit inxinjero-teknik. Kërë inxinjerë ishte... Dhe, ndërsa batuasit, se nuk duhet t'ishe vetëm, po duhet t'ishe dhe psikolog në ushtarë, se ishin kushtet vështira. Qëtë me shkot lartë? Nuk, do më thë, nuk mund të bisedonje, bile, përveç këtyre, shtetin atë ko, nuk soli vetëm gjenjerë, po soli edhe kuadrë që kishin mbaruar universitetin, gjullet, të si, histori, geografi, juridik, këta, që ishin shpërndarë në mështetjet të kompanive që punonin në zbatim. Kurse personeli inxhinjerotik, kishim kërë inxhinjerin dhe ne ishim darë si pas objekt. Ky korodim, si të duket, është normal? Nuk është normal fare, bre. A është i garantuar... I nuk që i garantuar, në këpëse i kënë ajo delë si pirun. Pra ne efe i kam distuar nga bashkimin me këta. Përgjigje në nga dalje. To anker ato të bashkim janë që lidin shkemi me beton. Në rrasë se është shket, këtë beton është i varu. Dhe mbarët në përmjet të tyre anker. Këtëja ime që më dëgjo akoma të mbaroj dhe i korek në përgjigje. Këto anker janë të aftë të mbajnë këtë beton të varu. Në forës prese? Në forës prese? Po, forës prese po janë dhafta. Në forës prese po janë si 32. Sa është nivelli korodimit të datë? Ati është 5 mm. Si, si, si. Pa e ka të rëdës vjetër, nuk e mbanë në forës prese. O, lirë, më falë. Këtu nuk shtërojët problemi në e mbanë në forës prese. Këtu është problemi forësa shtytëse e malit këteja. Forësa shtytëse e malit këteja. A, vashë, që e mbanë, që të këtu jemi në bastë projekt kines të fundi i zonës së theluar. Jemi në zonë ku duesh në ngrit e shqit katerat në përmje një sistemi të veçant. Ju shikoni këtu larsia shumë e madhe, ati është vingji ur dhe këtu vingja ur, ngrit e shqit katrat nga vuj, që eshin në një zonë të fat, aty vinin karelat. Kështë zonë e fat? Zonë e thatë është prej kësaj peniciline dhe tutje, ka qenë zonë e thatë në basë projektit. Pra, kjo zona që shikojmë këtën e në ujë, nuk ka qenë me ujë në basë projektit. Kjo është për shtatje që ishë bërë në ndetëseve. Për këtë do të flasin inxenjera se
në qa limite, në qa limite ka ecur puna këtu, sa e vështirësht. Këtu, pak më tutje, kemi një tunel, që futeshin karelat, që themine, karelat janë vagonat nushme që merin mjetin, dhe e qonin në zonë të thatë. Nga porta, ke porta, objekti është rreth 670 metra. Ndërsa, si thedhim, nga vije ujit, në vijit ujit e ndematan, ishte gati 900 ca metra. Pse vija e ujit ishte shumë më për para portave. Sa është kostoja e Porto Palermës? Për sa i takon kostos Porto Palermës, të paktën me ato që neve arsyetojmë, duke qenë se edhe jemi marrë me këtë zanat edhe më mrapa dhe e kemi të freskët ndërtimin, them që afron ke 1 miliard e gjysëm euro. Tanishme. 1 miliard e gjysëm është kostoja e Porto Palermës. Po ta llogaritësh me punën, se punë e papaguar ushtarit do. E ke llogaritur edhe punën te kjo 1 miliard e gjysëm? Po. Përveç gjithçka e tjetër, do të kostoja e Porto Palermës. Për afërt, diku mund të ketë mendimin që shumë çik më pak, po. Tash për sa i takon kostos, në atë periudhë ne nuk mbajmë në situacione siç është sot, siç bëhet sot çdo punë pasqyrohet nëpërmjet vlerës, nëpërmjet situacioneve. Pra gjendjes faktike, ç'a punë bëhet dhe sa kushton. Por duke parë tunelet e ndërtuara sot edhe nëpër botë për metër linar me këtë gjerësi, siç e tha zoti Bashkim, mund shkojë këto rreth 1 miliard e gjysmë euro. Nuk kemi gjë të përcaktuar sepse nuk bëheshin në kohë, nuk se ishte çdo gjë e shtetit edhe kontrollohej se a u vu në vepër apo u vu hekuri apo pajisjet. Kjo pastaj vështirësia më e madhe, mos e përsërisim dhe shumë, ka qenë bërja e portave dhe thellimi. Një situash se vlerë e shtuar e institutit të projektimeve ka qenë projektimi i portave që shkoj edhe deri në minus 6.5. Ka qenë një grup i përbërë që kemi këtu një ndër ata projektusit, mështë temi kryesori, dhe një zbatus që nuk është. Kjo u zgjith me sukses. A të mund të apesë projektuse? Edhe kjo u zgjith me sukses dhe për këtë u vlerësua. Për të mund të apesë projektuse, se gjithë këshin me rakë të toshen, ju jeni shumë modest, por ju keni marrë shpim të Republikës për këtë objekt? Po, në vitin 1984, me rastin e 20 vjetorit të shlirimit të Andheut, një grup i ngritur nga Kryeministria, në base e nuk e di se kush, po, bëri vlerësime gjithë andej, si pas propozimeve. Dhe puna ime për portat e Palermës u vlerësua dhe mora çmimin e Republikës. Pyetja ime është, projekti i Porto Palermës, i dyerve, dhe i gjithë shkaje që në gjykimin e shumkujt tani është kryevepër inxhinierike, është produkt kinez apo shqiptar? Ka filluar me kinezët, me projektet kineze. Pastaj bë produkt shqiptar. Pastaj ri thashë të thashë përpara, është ri adaptuar për ndërtesat. Për shembull, porta që është atje që pam atje e para në jugu, ka qenë, po qiko ka një hark të tiku aty, 15 metra më brënda, ka qenë për të bërë atje porta. Mi po 4 në këtë distancë që ngeleshin, 4 në nëndetëse, njëra në basë jetës nuk i nëzinte tuneli. Atje u shtu porta edhe 20 metra më tutje, u shtuat tunel 20 metra tunel, edhe u bëmë për shtatje tjera. Në gërmime, në gjera, në ndryshime, si pas si qerdi këtu, jam bërë shumë ndryshime të tjera që jam po. Si zgjidhje ka qenë, e para, gjithë betonimet e mëdhaja janë bërë me projektin kinesë. Kurse ne bëmë vetëm adaptimet e përshtatjes së kësaj apo me atë e saj. Përshtatja ka qenë shumë e vështirë. Përveç se duhet të zgjidheshe nga ana mekanike, i organelot, kjo fuqia, porta rëshqicës që si shte parë në njerë, u zgjith nga ana e projektusve në mënyrë shumë të saktë, dhe më thënë, përveç kësaj që duhet e logaritur dhe nga shpërthimi i bombe atomike dhe dyrë që janë këshu harkore, mbajnë më shumë pesh, do më thë nga rkes, se saj një derë që është rëshqitëse. Dhe kjo u logarit me, do më thëmë, me kërkesat më të fundit të kohës, që
përballonte një goditje atomike. Atëherë po shikoj shumë objekte në Shqipëri që përballojnë goditjet atomike. Pra në rast të një lufte bërthamore, të ndihmën e cilat kanë të gjitha e kishin si kusht. Sipas kategorisë. Antibërthamor është Porto Palermo, kush tjetër është? Të gjithë shumë objekte. Shëngjini, Gjadri. Gjadri po. Kuçova, po të gjithë objektet ushtarake klasifikoheshin me presion. Ato strimet e popullatës, që janë gjitha ne i keni pa në nën pallate, në buz lanës e kudo, janë me 3 bar, 3 kg për centimetër katror, nga një bombë e vogël, që jep presion, pavarësisht se është bombë atomike, po që jep një presion të vogël. Duke u rritur shkalla, për shembull, po 10 e ka dhe Bukart Njeshi. Edhe Bukart Njeshi, që e keni parë. Po tjetër ishte Bukart Njeshi. Çdo gjë që çfarë ishte Bukart Njeshi? Vend komanda qendrore u shtis. Do vinte Enver Hoxha aty. Do rinte aty. Në kohë. Ke nënta ishte, Enveri, ke teta ishte Mehmeti, ke nën Hyrja, ke Hyrja. Shtati ishte një tjetër. Ishte shefi shtabit për gjithë. Mund të flasë. Ajo është puna ime e parë. Po, cila? Bukart Njesh. Bukarti. Shtati. Tani që Bukarti ai. Ai thonë se domethënë u adaptuar për turizëm dhe. Okej, nuk ka problem. Jo, nuk është puna që ka problem, jo, po. Neve na pëlqen me që kemi derë të djersën kryesore këtu. Me Rudina. Ti shërbej thuash që ky objekt që është dështim inxhinierik, si mund të thuhet një gjë për njerëz që kanë sakrifikuar, punuar, don familjet atyre, don imagjinoj që shumë njerëz këtu don i kishin familjet në Tiranë e kanë ndëtuar 12 vjet këtu. 12 vjet. Me ato rrugë si që ishin në atë kohë. Si mund të thuhet një gjë që ka shkollaj, sigur. Jo, nuk e di, unë këtu kam shëqyruar një gazetar anglese, si e pa, nuk e pashtë. Onda, e pa? Po da i tha, kjo është kryeve për inxenjerike. Pa, shkryeve. Të flasun pak. Pa. Ta shi, lini problemi kostos, ke fali. Do din, projekti kinesi që financuar tërësish nga Kina. Kisa e projektit? Kines. Pa. Bile ata morën për si për projektin, zbatin me projektit, edhe kostën e objektit. Përsa i përket, zgjidhjeve që janë në këti objekti, sidomos për përshtatjen, kjo është, që të themu, kalon në kufit e imaginatës e mundësive njërzore. Pse? Sepse, po të shikoni, një këtë objekt, ka pas të lasi, nga jo pjesë ato atë lartë, ta që të shtosh e poshtë, edhe 9 metrë gjysëm të tjera, thelësi, është një të merë, pse? Sepse rritë dhe lartësia murit. Murit janë këtu, harku i kesh këtu, nuk është harkje mbështetet mbi mure, është harkje mbështetet mbi shkëmbë. Më falë, qepur, më falë. Është, këto mure janë mure dekorative. Në kjoftë se, këj harku i shkëmbë, mështetet mbi shkëmbë, gjdo defekt i shkëmbit, dim ke tokë, dherat kanë atë kime këmë, liki këndi shkajs dherave. Në kjoftë se rritë lartësia, këndi shkajs dherave rritet, për jeloj, çdo situatë dinamike që mund të ndodh, mund të s'ke vërzim të prandaj tunelet e atyre që shkojnë me shkojnë nga fillim në fund forma arkore, më fal, do flisni ju pastaj. Për këtë qëllim, çfarë u bë? Është ajo që ndodhi për herë të parë këtu, zbatuar nga kolegët nga ai që përmendi shkërtim Zot kaj, i cili edhe i së bashku me gëzimin, ka marrë dhe i qmimin e Republikës për këto, u qepën muret, si u qepën muret, u ankeruan ato që thëmë tani me ankara 4-6 metrë të thellë, të cilët mbajnë të rigiduar, mbajnë të lidhur shkembit. Ky është llogaritur që sikur se duke qenë se shkon thellësia shumë poshtë, imagjino sa i rritet këndi i shkarjes formacioneve më të tash, se do vesh 6 metrë gjysmë ujë. Pra më para ishe kolaj, se ishe 2 metrë gjysë, 4. Shkum 6 gjysë, pra u shtum 4 metrë. Mirë për duke shkuar 4 metrë, sa do që neve e sharronim pjesën, sharrimi themi neve që të shfrynë dhe ngërkesa kur hapshim në sonda dhe bëshim shpërthimet në nuj. Në nuj. Dhe në mënyrë që kjo të mos shkonte dhe të hynte poshtë, donë, këto u qepën me ankara fitrët e dysh muret cilët ishën beton arme që shkonin të konin harmë. Pjesa këtu ne quajmë dy dyshpim, e cila mbante silura dhe kokat e silurave. Ka qenë
ka qenë depo në vazhdimësi, e cila silura vinte në shtrat Shinas me vagon. A do të thotë ishin këto vagona? Këto që një vagon i cili ngarkohet në dosin vargo, ngarkohet silura bashkë me kokën e silurave që diton këtu. Jo, jo. Ngarkohet te pjesa e depos, se depo është në thellësi. Këtu dini dhe këtu bëhet bashkimi i kokë i silurit me nëndesën. Dhe ngarkohet tek ai vinçi që çati jashtë. Ai vinçi ka te silurës 2 ton, 2 ton e gjysmë silura dhe ngarkohet në ndesë. Po këtu? Kjo ka qenë depo, më thonë depo uji. Depo uji? Po, po, në brëndësi. Depo uji shka vjetë të vjetë? Po, edhe, edhe kjo këtu. Edhe kjo këtu. Ndërsa, silurat e kanë më në brëndësi pjesën e tyre. Cila pas të ndaj, përves e u bë me armocement për lagështirën, u bës edhe me plasma, sepse ato duhet të kishin dhe kondensim, të qenë shumë pak lagështira, do qenë një 6%. Do vesh, këto kanë qenë këto janë armocemente për lagë që mos sepse betoni e përshkon ujin. Dhe këto qenë që mos fikonte uji nga lart. Dhe ato gjitha me armë dhe hidrozore dhe me beton nga lart. Pra, është kështu nuk ka limit. Nga betoni. Po është largu nga betoni, 15 cm, 15 cm. Për të ruajtur lagështirën. Lagështirën. Po të vazhdojmë pastaj jemi një mend të zonë gjë. Jo, ajo dera pastaj del jashtë. Është ky vend pra, nuk ka sa thjesht për të ruajtur ndonjë. Nëndeset janë mjete. Luftarakët. Mjeti luftarak ka nevoj për municionet e veta. Municionet do t'ke pra mjetëve. Këty tunel, ke shikojmë neve, është vën strehimi municioneve luftarakët të, të mjetëve këto në rrasi konkret të, si pas projekt kinesi që për katrat, është konkret, silurat e kuptohet që këto mjetë, këto municion, kërkon kushte ideale. Pra ndër këto ke shikojnë juve, janë punime shtes jashtë betonit për të përmirësuar konditat e mirëmbajtjes. Pasandaj, përveç sa këto objekte që kanë këto minucione, ashtu si dhe për njerëzit, të gjitha objekte janë pajisur me një sistem shumë të fuqishëm, varfëris filtro ventilus. Ajo porta që pamë ne atje është një portë hermetike që hermetizon. Atje do të shikojmë që është porta mbrojtëse, që është varfërisi, është dhe portë hermetike, që në këfëse qka vynë kënë dhejnë, këfëse është diska e ndotur, të mos kësë të brënda. Edhe punon sistemi i ventilimit, në kra, që është filtrus dhe ventilus. Pra janë jan absolute. Tani, më falë, jo nuk oficina, oficina është teoketi nëmër një. Oficina është nërtuar, në jetë është 4 nga kuj, futeshi në këtë nivel që jemi neve, në këtë zonë, atje, edhe atje, rifa, beshe riparime ndryshme me makinerit kështë aty brënda. Pra, këtu ne jemi në zonën ku strehoheshin, është vënë strehimi i municionit të... Kjo është edhe zona më rëndësishme? Jo, nuk është më rëndësishme, të tërë janë të rëndësishme. Edhe mjetet e rëndësishme, edhe municionit është rëndësishme, do vejmë më tutje, se ato mjetet nuk kanë në vetë municionit. Janë mjetë motorike, duan karburantin. Ne kemi ndërtuar dy tunele për karburantin, me nga dy karburantin se cilë. Shdo depo nga to banë 400 ton karburant, për katrat ishin e mjaftushme. Ka shkëllat dhe depo të karburant? Po tëmi, për jam brëndan tunel. Jam brëndan tunel. Do me thëmë, për tunel i Porto Palermo, ne themi Gabin. Jo, Gabin, po prandaj, është kompleksi. Është kompleksi i Porto Palermo. Se do të thëmë kompleksi. Janë, në të faqë edhe pak për para, janë 20 objekte, dhe këto objekte e shpëndara, të në kësi jemi këtu, po e vazhdojmë, janë shpëndara. Në të tërë perimetrin e Gjirit, midis Gjirit të Imarës dhe Gjirit të Llamanit, është bateria artilleria bregdetare për të ruajtur objekt, se objekti do këto. Sa komplekse në total, sa godina në total? Ja 20 objekte. 20 objekte në këto komplekse. Nuk janë ndërtuar të 20-a. Janë ndërtuar... Janë 3-4 nuk janë ndërtuar. Të gjitha të janë ndërtuar. Një bateri kundërërore në kodër të ullar, të ulla, është një objekt... Nëse vazhdojmë këtu, që ka këtë në para? Kemi vështërimin e municioneve. Te Kaleali Pashës është janë dhe depo minash, depo të minave dhe karburant, një të gjithë. Te Kaleali Pashës? Te Kaleali, po më tutje. Se të shkohet direkt në përfunelës? Jo, jo në përfunelës, në përrub, rrub. Në rrub, po. Po, bërë sistemi karburanti të bacion që vend të kështata teta që e në atëherë, që depo karburanti po ato në tokë.
Po atje afër është depoj minave, tunel më vete për minat e thellësisë që do kishte. Ishi të planifikuar nga kinezët për si municion për kanëndër. Nuk bashkë. Janë diku këto hartat e kodinave, janë gjitha në arkivë të ministrës. Janë arkivë. Po, po, është projekti plot, është projekti plot. Janë projekti plot. Është projekti plot, jo. Kjo dhe për silurat, këtu ka gjithë shtratë e silurat për janë hequnë. Se silurat sistemuashin në radhë, që në dyre, për i ka në vjevë. Gjitha këto vëndet që këtu, ka në qenë konstruksione metalik nga të dy kratë, me dy kate që silurat sistemuashin në të gjithë të gjasi. Kështë 80 metrë gjatë. Ka qenë dhe vesja, këtu ka qenë vinqin që kapesh, e kape silurën. Që nga rkonin në 7 vagonit, dilë dhe pasaj për të armuar në ndesja. Kjo është për... Që dhe koka dhe silura që që dhe po tjetër? Sepse silura nuk rinde me kërën e silura. Kjo, vodën në të 7? Këta vjetë në të 7, gjithë konstruksionin metalik. Jo silura? Jo silura, jo. Konstruksionin. Qa ka qenë hekur u vodë? Armatim jo s'ka. Armatim jo. Armatim hoq. Armatim hoq. Ikë në ndecet i konstruksionin. Më falë, edhe një diska, po shko, këto ka qenë e veshme plasmas. Këj plasmas ishë nësa ka qenë dhe lartë e veshme plasmas për kondicionim në lakësim. Kjo nuk është, gjitha janë vjetë. Edhe me një sistem shumë të fungjë. Dhe sistem ventilim, po, ajrimi dhe ventilim. Kondicionimi. Të gjitha këto janë vjetë. Si janë vjetë, është të pare veshë? Ajdu di disi vjetë. Ka qenë profil do pjotishme. Më mirë Ne për të prisi prisin parë, për nërtuar do në shumë. 20 vjetë për të nërtuar. 20 vjetë është tu dhe shikon. Kesh më vjenë, por është një gjë që vjetë prapë. Vjetë prapë. Më thënë, bëhet. Nuk kanë marrë dot atë që s'bëhet. Absolutisht asim. Kjo është e rëndësishme. Po betoj se marrë dot. Qa dojë bëhet? Kesh kanë marrë hekur e ka pësit me kinte. Edhe për mua objekte 30 vjetë i abandonuar, do në ka pësuar kush. Një amortizim. Nuk ka asja amortizim, do nëta nuk është fonit amortizuar. Që ke betoni në? Që ke betoni? Që? Që ke betoni? Që ke betoni? Po këtu ka kemë më specialisa, më të vjetë, më të vjeqë. Qatë? Jo vetëm. Ako ma se s'kemi thënë gjeti, s'ke të gjuar një fare që është më të s'kemi, sa kemi ne për të në... Nësi gjithë betoni në, nësi gjithë betoni mërti, do lesh me dhe kokës. Kjo rrëdullohet. Rrëdullohet vagoni për të futu në... Qek, si pas drejtimi. Qa është kjo? Ta shpegoj, kjo qa është? Kjo është një pjatë në tolu, se ke mirë vagoni nga njësa drejtime. E qonë andej, oktej, o andej. Qonë oktej, o andej. Ajo pjetë të teja, e shpje të teja. Po, po ja, tu ke për shumë. Po, po, tu kanë gjenë në koka të e silurat. Nuk rrënë bashkë. Në qoë se nuk ishë kuartë të cilë 6.5, po ishte 6.30. Ato 20 centimë që s'kishte bërë punë, zhytë të shpëllimbarje, përnonë dhe me kazën, pash. Duhet të punoje me kazën, po që të mëjtë të cilë. Sa mërë të ndërë. Sa vjeqë që duhet të ere? Ne ishim të njëmë të rrënë. Unë edhe 22 vjeqë. Kam 23. Orgina, këtu ka punë. Të punë i bërë një jeti. Të bërë një Rinia do në beka ata që s'ta pret mende kur ka motivin. S'ka motiv, motiv ishte... Ne kishim motivin, ne punën në u këthyën në smundje. Në u këthyën në smundje, s'më detyron të ku shmual që të vija në orën 2 natës, atje ku qëndronë fillim ne, flinim atje në i godi, kisha një merak të punë, vishë o pingat, se këpo se hante guri për 2 dit, o pingat, në përgërë që në përshkreve, vija këtu në meraku e thoshin e herë. Pra perdi këtë flene herë këtë njëri, pra ishte meraku. Dikush më ka thënë që mos kine punuar nga frika. Kur në herë nuk kam pas frikë? As një herë se kam bjerë frikën. As një herë. Këtu ishin njerës përkushtuar, neve nuk shikonim, nuk e shikon ti. Gjorgji është bërë si inxinjer, ne jemi bërë dhe gjenjer. Donë se ishte këshu, ne bashkë, nuk... Diskutonim bashk, bënim bashk. 20 oficera kanë kontribuar të ndërtu kjo. 20 oficera. Po, na këta ishim... Përëmbarë sa ishe?
Polumbar kanë pushë me 4 ushtarë. Polumbar jo kanë shiko. Polumbar kanë qenë gjithë polumbar të Republikës, se kanë polumbar të Shëngjinit, të Sazanit, të Sarandës, kishin polumbar tan kur u zbot pasi doktor dhe nuk mund ta bëjmë 3-4 polumbar, që shumë grupe polumbarës. Ne këtu kemi polumbar të Pashalimanit. Ne inxhinierët kemi qenë 15 inxhinierë që kanë qarkulluar, ca kanë ndjekur në kohë dhe 3 topograf. Por këta topograf kishin ushtar topograf, kishin teknik, se që ishte mali, që punoj këtu donë teknik ushtar, që ne i kërkoni me sapë ke malit si kur tishtë në rogë. A ishte teknik ushtar? Për një mosh kishin, 2 vjetë. Unë inxhinjerit 2 vjetë ndryshojë me ke malit. Si është bërë kjo punë në këta oficera? Vetëm kaqë një punë heroike, heroike. Vetëm kaqë gjithë që unë atëri edhe ikëm knejë në moshën 38-20 vjeqë. Ne kemi kënë aty, mi vjetëri nga ne që një shoku një stadi kuti, ke isha rrëth 28-29 vjeqë. Ne kemi kënë nga 22-23 vjeqë, ko kemi ardhë këto. Unë përvede kam një 22. 23 kar ardhë këtë shumë. Ushtarë që kishë kishëm 18-19 vjeqë. Merë mëndë, kjo ushtarë duhet të bëhesh specialist për të punuar në këto vepër shumë të vështirë. Kush e bënde? Kush e specializonte? Kush e bënde ushtarë specialista të mirëfillë? Këtë përballon dhe këtë punë? Kjo kënde, thashë. Pra, shumë thamë, frika, pa? Ja, ja, ja. Jo. E bënim ne më, e merja unë ushtarin, e mësoj atë si të punote si pistolotist. Në kusë kështë si frikë? Në ishim moshatar, që kam. Ore, do e mësoj a unë, do i rria ditë natë ke koka. Thote, kishim frikë nga taj që kishim sipër. Ja. Jo, jo, jo. Jo, do të shpjegoj unë. Do të themi për jashtë në doftë të salafe. Jo, jo. Kjo javën të një emision në veçan të flasë për këtë. I pregatisëm pistoletista, minato, armato, vagonista, shina shtërus të dërë. Lomat e funës personelit, ushtarve, në oficerve të reke... Loma pune. Po pune. Këtë edhe me kërëvat, që jetoj, që të... Po. Këtë edhe kërëvat, po. Këtu flieshin. Këtu flieshin. Po. Po ishin me ventilimet gjithë... Këtë me ventilimet gjitha kushë, po e në lini gjithë, dhe shi kanë darë. Ose ventiluar në qita. Po, kanë që. E ka të tërë sistemin vartë pysë filtroventilues, këtë thamë. Kjo është port hermetike, kjo është guarnicion gome, që nuk lejon të ajri të shkon të brënda. Shiko, pas ka elasticitet a lja goma, ha? Po. Shiko. E që të dyzë vjetë? Po, gëmin. Dyzë vjetë. Sa? Këto janë ndërtuar shpejt. Janë ndërtuar pa ikur kinezët. Po, të gjitha. Këto janë ndërtuar pa ikur kinezët. Kështë hyrje tunelit. Kjo e të tëra, kjo të prej këtu, ndër kjo e zonat dinamike, e cili i nështrojët goditive masive. Për të mos lejuar. Nëse kam, qëfar është ajo ndër? Eshtë struktura e dhomosë... Valthysi. Valthysi është këtu. A është filtro vendilimi. Më falë. Valthysi është përbet nga porta. Kjo porta gjithante. Kjo mbyllet. Mbyllet në hermetikë. Hapet porta se... Shiko si që... Lëviz ako ma rëndinë. Hapet porta. Rrisa për mbyllet prapë. Shiko, pa qka i vinde që do hapet. Janë në dy anës. Në dy anës. Dhe rëndinë. Këtu ka... Kjo këtu ka... Këtu punon dhe normalisht ajo. A vash. Ja, kështu punon dhe do të mbaj. Do të akse kështu, hajde. Kjo këtu ka pasur një kapak të pjerë, me bira, edhe rinde e hapur. Presion i valës e mbyllte. E mbyllte. Edhe nuk hynde më presion.
Porta e mban. Këto e mbyllin në objekt, nuk hyn më presion. Çka mund të futet nga kjo portë për tuti janë dyert hermetike që nuk e lejojnë. Pra, këtu brenda përpunohesh ajri, përpunohesh ajri, filtrohesh ajri. Edhe me sistemin e ventilimit që ne pa mandej shpërndash të objektin. Ka një ndryshim gjithçka, se po shkojë ato. Po. Llama si dikur. Ç'a thua? Larg. Ja kinezë më tërë. Tuneli ka qenë dritë dënjare. Me dritë çdo gjë. Sikur ishte jashtë. Si jashtë si brenda ishte një soi. Këtu është vendi ku neve na ka ndonjë aksident, vdekja e parë. Në zë një ushtar korrenti. Në zë linja 220 volçe, duke punuar, humbi jetën. Kaq. Çan ndodhi? Zëri ushtari vdik. Korrenti. Korrenti këtu. Po ai ishte duke punuar për të ndryshuar. Ai ndihmonte shokut me llamp për të betonuar. U pengua u thye ajo kapi. Një nga tre heronjtë të Portugalisë. Një është i pari që na ka vdekur. Në vitin 73. Dera mbrojtëse dhe deri në yrje, kjo quhet zonë dinamike, do më thënë që përballon shpërtimin e një bombe atomike. Pra deri këtu, kjo e mban, si, po valën godica e lejon deri tek port. Pra të gjitha aparaturat, njerëzit që janë aty, janë të sigurt. Pra është llogaritur po me të njëjtën aftësi mbajtëse e hyrja kryesore, po është porta më e vogël. Po kjo është e armuar me ekur, se ishin kushte teknike të tilla që zona dinamike duhet ketë patjetër ekur. Jet kurse nga brenda më tutje nuk ka nevojë. Ky fiku këtu ç'ishte? Ah, fiku na ka bërë tani 40 vjet mbi një fik. Pas 40 vite që ka bërë një fik. Po Palermo këtu mbiu një fik. Mbiu një fik. 40 vite të tjera. Është për në një poet të shkruaj në një gjë. Ky është tuneli numër 2, Rudina. Po? Po, se ka të tjerë, pas e dy primi, treshe. Tjetër, treshe. Po, treshe. Ku dhe kush dalja? Ku dalim me dhe një jakë? Që lidhen me tunelin kryesor. Mi gjë vend nga më të bukurit. Ne nuk e kemi shijuar bukurinë së punon. Shiko ku kemi dalë, ja, këtu kemi dalë. Shiko? Që qëfar vëndi gjë është? Qëfar rume, unë nuk e tjetë. E ndjeni ju këta qëfar? Na, ta e punë. Jo, është i tjetër. Kjo është mentja. Mentja ndjeva. Ja, kjo është mentja. Kjo është mentja, o? Kjo është. Në mes të menteve. Një jatë që po kalon të atje dhe delë një botë tjetër komplet. Nga lufta, po besoj edhe ju këshu keni që, nuk e keni shijuar, dot. Nuk e ke mish, ka marr nga pjesa nga rrugë. Kënaqësi tona i bënim, ama si jemi sikur jemi e vlerë. Jo, për lajt. Por kemi arpshën duke xhiri më bukur. Kur na tekësh, sa pas nuk e shoh. Mjaft. Kur na tekësh Rudina ja fusnim peshk, mish, kang, u bën ter lebër, këndonim lapshë. Na erdhi një doktor këtu. Për mua thoshin nga ne se ka këtu. Ai do sa gjithë. Jo, më të punoj si punonin ju. Futesha brënda tunel të hëna, e kështë e rase i dele, apo është dele dyrë një javë. Pse? Unë të thosha tani, dalim, thosha, unë dalim, ti thosha, ajde atje, unë dalim. Ne kishim smunde, nuk punonim do t'jashtë. Rëzina, e shikon për qëshim, krevatin, brënda, hante, pa ikë, krevat, me kapotore. Flende, në tre turë e rinda, dhe brënda tunel, pa falë. Po vetë për të rojtë ushtarin. E kemi dash ushtarit të rrëshmëra beti. Dijem pa eksperiencë, po mos e rije në kokë, ndodhë të e gjëma. Me qofë se të kujtojtë ta në atë intervjisën që Mali që ishte të zonë gjerë që pa të mishëm i jeshtë zëgën ishtë nëve. Po që Mali në umbën, kura shkoj që Mali? Në veri. Po që da, ka amin e portës veriur. Aja, se ka amin e portës veriur. Hapet apo sape. E ka i natë aji sepse ta që porta nuk punon. Ka një gjerë që... E peja të portën aty të ashe? Që asgjës është prekur, asgjës është prekur. Jo, nuk është prekur, jo, sa. Nuk është prishur pra, e keni bërë mirë. A pra, në kjo pëse vetë ko e prish. Po, nuk e prish e asko, asgjë, asgjë mirë e keni bërë. Vem tek objektet që ndodhen afër me që jemi këtu, ku gjiu do është thelluar me drag. Në kompleksin e bazës. Draga erdhi nga Durrësi dhe kapitani Dragës ishte një nga njerëzit më punëtor. Mirpo, duhet na ditë gjë që këtu është merita e tij Lefterit. Do
këtu aksi tunelit ton përputhesh me aksin e një dom porti të vjetër I lirë, si duket se kur filloi draga, mund hyrje më atje drejt, dolën afora, çypa dreqet birr dhe lefteri tani vinte atje ndalo dragën e kapitanit dragës unë, zapo unë isha nga Durrësa, isha nga Durrësa, bashkim, hajde të punë të ma, do në lartë punoj e qatë di dragën e I vetur, tha fiket njësa. Këtu është objekt tjetër që në lidhje me kompleksin që është objekt nr. 7 e quajmë ne, I cili është depo karburanti për nëndeset ose për bazën. Po si bëhet lidhja nga Lidhja ka qenë me tubacionin nga bankina te Ali te Kale Ali Pasha, vjen tubacioni komplet në rrugë dhe futesi në depo të karburantit brenda me sistem pompimi.